Sot është dita më e ftohtë e muajit, një nga ditët e ralla që në Divjak termometri shënon minus 3 gradë Celsius. Vëmendja është tek ngrohja e shkollave dhe kopshteve ku mësojnë mira nxënës. E në fakt, duket se Divjak është ndër bashkitë e pakta në vend që e ka të garantuar ngrohjen për objektet arsimore. Ligur Daga tregon se i ndes kaldaja që në orën 5 të mëngjesit dhe i fik ato nga mesdita. E çon 10 gradë dhe ka pa. Ngrohja shikoni brenda kurrit që ka zjarr. Po nuk i rrë, që më dalin se 10, dhe 90, 11, dhe s'ka nevoj me, se ngroj koha. Për mushet, 4 herë, 5 herë në ditë. Nxënësit e shkollës 9-vjeçare Koli Sako në qendër të Divjakës që ndrojnë pa xhupa në klasë, sepse kaldaja është ndezur dhe në klasat e tyre është ngroht. Në të vërtetë, ngrohja nëpërmjet kaldajeve është mirë, sepse në klasë dhe vetë klasa ka kushte të mira, kanë ofruar kushte të mira. Kaldajet për shembull janë të funksionale. Sot që ka qenë dita më e ftohtë minus 3, janë ndezur kaldaje? Patjetër. Dhe me të vërtetë është një ambient i ngrohtë. Mendoj se kushtet janë tepër të mira. Çdo ditë ndiqen apo vetëm sot që ishte shumë ftohtë? Kryesisht në ditë të ftohta, por gjatë dimrit janë rregullisht të ndezura. Ne qëndrojmë pa xhupa në klasën tonë, sepse neve kemi kaldaje dhe një ngrohje boll të mirë. Unë jam e treta dhe jam ngrohtë, domethënë. Edhe në kopshte situata është e njëjtë. Ambientet të ngrohta nga kaldaja. Të pakta janë godinat ku ngrohja kryhet me elektricitet dhe në këto raste të kontrolluara për sigurinë e tyre. Kryetari i Bashkisë së Divjakës Fredi Kokoneshi thotë se në pjesën më të madhe kaldajat furnizohen me lëndë drusore të garantuara nga pylli, të cilat përzihen nga inxhinierët e lëndëve drusore. Bashkia e Divjakës nuk blen dru nga operatorët privat, por bashkia ka edhe në juridiksionin e vet pyje, kundrejt një rregullit shumë të qartë dhe një grafiku dhe një monitorimi shumë të mirë nga bashkia, por dhe në përmjet bashkëpunimit që kemi me zonat e mbrojtura, kryesisht në ato zona ku nuk dëmtohet ose ku ka dru të cilët bjen dhe thahen, edhe natyrisht kemi arritur këtë sukses duke kursyer edhe nga ana financiare, por dhe kemi realizuar dhe ngrohjen e çdo shkolle të kësaj bashkie. Në territorin e Bashkisë së Divjakës janë të ndërtuara 17 godina arsimore të reja, në të cilat mësojnë 4464 nxënës. Në 9 shkolla është ndërtuar sistemi ngrohjes me kaldaj prej 5 vitesh, ndërsa 32 kopshte janë brenda godinave të shkollave të bashkuara pjesa tjetër të veçuara, por që ngrohja është e sigurt dhe fal teknologjive të reja të ndërtimit.